Josefina Topalli bëhet gjyqse për herë të parë. Ish-kryeparlamentarja Josefina Topalli është bërë gjyqse pasi vajza e saj ka sjellë në jetë fëmijën e parë. Mësohet se Megi Topalli ka sjellë në jetë mëngjesin e sotëm fëmijën e saj të parë, gjinia e të cilit ende nuk është bërë me dije. Si nëna dhe foshnja gëzojnë shëndet të plot dhe lindja ka ecur normalisht. Megi Topalli prej disa kohësh bashkjeton me baban e fëmijës së saj. Megi është e lidhur me të riun Shkodran, i cili ka jetuar për disa vite në Itali dhe është me profesion specialist. Kujtojmë se Erea Topalli u nda nga një lidhje prej disa vitesh me këngëtarin Luis Eili, për t'u hedhur më pas në krahët e partnerit të saj aktual.